Lista përfundimtare e zgjedhësve për votimet e 25 qershorit në qytetin e Shkodrës është mbyllur zyrtarisht nga zyra gjendje civile e këtij qyteti. Janë 92.220 qytetarë nga mosha 18 vjeç e lartë të ftuar për t'u drejtuar qendrave të votimit. Listat e mëparshme nuk janë më në fuqi, pasi marrveshja Rama Basha mes të tjerësh shtyua edhe datën e zgjedhjeve nga 18 qershor në 25 qershor. Kjo diktoi rishikimin e listave të zgjedhësve për të përfshirë edhe ata që në këtë datë mbushin moshën 18 vjeç. Të premten, rishikimi dhe plotësimi listave përfundoi dhe tashmë rezulton që në qytetin e Shkodrës të jenë 92.220 qytetarë me të drejtë vote. Ata do të votojnë në 136 qendra votimi. Qendra e votimit me numrin më të madh të zgjedhësve është ajo në numrin 0323, lagja e Tre Herojt, e cila ka 992 votues, ndërsa me numrin më të vogël është qendra e votimit 0235 Zogaj me 271 votues. Për ngritjen e qendrave të votimit janë zgjedhur shkollat dhe mjediset e tjera publike. Kështu, nuk ka asnjë objekt privat që të jetë caktuar për qendër votimi. Listat përfundimtare të zgjedhësve dhe vendodhja e qendrave të votimit tani pritet publikohen në mjediset të ndryshme të qytetit, me qëllim që qytetarët të kenë mundësi të verifikojnë emrat e tyre. Gjithashtu, edhe detyrë ligjore e Bashkisë Shkodër që secili zgjedhës t'i dërgojë në banesë njoftimin me numrin përkatës dhe atë të qendrës ku duhet të votojë me 25 qershor.